Vetëm mendimet tona dhe vetvete. Se sot nuk patin, përmasojmë po, sot... televizionin, apo mendimin editorial të juaj në këtë rast të politikos. Por kjo nuk, kjo gjithsesi, pra ndaj këtu themone, rëndësia e këti debatimi, nevoja për me rujt një diskurs pa fake news, nga ne, nga kolegët të mi, nga ne analistët, nevoja për mos me kontaminu me lojme të reshme, e kënera me thonë jam gazetor profesionist, jam analist profesionist, jam përcjellës i rrjedhëve politike, e këne mu mashtru me prit apo demanton Vuçishi ajo, edhe mu knoq me tordh ma e besushme një deklarate një magazine, me gjithë respektin, për e nishin, para se një zëdhënësi të institutit Nupi, i cili thot të kundërtën, dhe zëdhënësi, po gjithësi ku është e keqa këtu. Gabimet, familia nuk bën mu përzi kushtet, nuk është as etike, as e mirë, as e marë. Pra ndaj, natyrisht, që revolta apo kundërshtia që ju ka po deklaratës e banës, edhe dyshimi themelor që bjen në, është, cili është motivi? Shty sa mbrapa e deklaratës. Kushtë okay. Shty një banën, me thonë që ato. A është kjo pytja? Besoj që po. Bane, nga nga tjetërën, të lutën për gjizhu. Se kam dëgju bashkë mirë, por cili është motivi? Cili është motivi? Cili është motivi për këtë dhe thotë kush ka shtyë me dhënë këtë deklaratë? Askush, askush, sepse unë ne e dim dje, është e nxjerrur kjo informata në një mënyrë jo efektive, edhe jo afekte. Sepse jam kon informuar që ekziston ajo mundësia edhe e kam lexu, e kam dëgju politikant në parlament e shtetit të Serbisë. Por, jam të kthyer në fillim, është i nxjerrur nga konteksti ime, në të cilin unë desha me tregu, edhe në të cilin deklaratën jam i sigurt, në bazë ditore, po, që lista serbe është partner politike e pushtetit ama, aktual. Kjo është çështje tjetër, kjo është çështje interpretimi. Kjo është çështje interpretimi. Kjo është çështje interpretimi. Koalicioni ka qenë i partive tjera. Ama, blerim, vetëm bak, blerim dhe bane. Kjo është çështje tjetër. Si analist, ke drejt ta interpretosh thua se po shkojnë veprimet politike, sigur ta kishe partnerët koalicionit, ose si ta kishe bashkëpunëtor. Pavarësisht që një koalicionit tjilë nuk ekziston. Kjo ja lejon, por është çështje tjetër kur thuhet gruaja shkon, jeton atje, punon atje, dhe në fakt ajo s'jeton, as punon atje. Dhe këtë prandaj duhet ta kemi të qartë. Dhe bane, nuk e di nëse kjo deklaratë ka bërë bujë edhe në Serbi, siç ka bërë në Kosovë, se Kosova është ende duke u diskutuar, duke u qarkulluar, e besoj gjithë ata që janë duke qarkulluar dhe duke interpretuar, është mirë ta shohin sonte politikën. Me siguri po, por unë sot të dëgjova, bisedova edhe me do politikant opozitare në kuvendin e shtetit dhe Serbisë. Edhe ata, alo, nuk janë i gatshëm me pranu që ta shapet jemi të shku në atë drejtim që ekziston një lloj e angazhimit. Por, une tash për tash mundohet për sot është i naft të kryem këtë ashtu quajtur demant nga qeveria jon, sepse jam i sigurt edhe ata që e din Branislavin që asgjë se ka bom me qëllimet e keq, edhe jam i sigurt që në emisionat e arshëm do të kemi ma shumë informata në atë drejtim. Sot për sot jam i sigurt që jam i sigurt që kjo deklaratë ime e djeshme është i keq përdorur. Edhe jam të lexuar në përjetat internete. Nga kush është keq përdorur? Asnjë link edhe asnjë link me i bie nga kundërshtarët e kryeministrit edhe as me pushtetin aktual në atë mënyrë që jam tu bështet interesat e dikujt speciale
jemi dy hapa para një fushatës gjedhore, edhe kërkoj falje që se e kam provoku do dhimbje të do parti politike me përdorin e këtë fjallën për të cilin në një moment jam kon i blokuar desha në atë moment me tregu që her pas her jetu në Beograd, jo jetu her pas her jetu punu në Beograd. Edhe ajo ke një lloj e... Nëse edhe kjo është pak a shumë që shonë aty. Se her pas her nuk është as her pas her, se ajo nuk jeton aty, bane. Ajo ke... Tani ta kemi qartë atë, ta qartësojmë, mos ta hutojmë publiku, se publiku është duke na pa me një numër ka shtë madhë. As pak, ne alo e kemi njerëz në Beograd që janë në liderat e partijat opozitare, edhe kemi alo gazetart e pavarur, cilat janë tu vërtetu atë pjesën e dytë që her pas her zonja Knutsen jetë tu punu në Beograd. Shka tu punu në Beograd? Unë veç jam tu transmitu ato që dëgjova sot nga politikantë, nga politikantë opozitare nga Serbia, edhe nga do zyrtartë e kompanisë elektroprive dhe Serbie. Po, elektroekonomie. Ama ka shumë të besu shumë, apo? Se kam dëgju më falë. I oni su vero dostojni, apo? Jo, flasim për partijat opozitare te për serioze në Beograd. Vetëm blerimi po do që edhe opozitën Beograd e kontrolon Vučići, ashtu si kur i kontrolon dhe gazetarë. Ullu se stojnë qatë. Jo, ndohet që edhe Vučići edhe pozita e shtetit e Serbis është i kontroluar nga një qendër tjetër. Nga kush? E ta shtu e në konspiracionet. Po, për të konspiracioneve, nuk është demanti vetëm i qeveris, por është demanti edhe institutit ku punon zonja Rita. Por, para kësoj, ma e rëndësishme, është liksia mu morë me antartë familjes edhe ideja me ndërtu spin. Tash,